Orët e para të mëngjesit të kësaj të premteje, lumi shkumbin ka hyrë në shtratin e tij, duke sjellë edhe përmirësim të situatës në fshatrat e Lushnjës. Mjetet janë nisur për riparimin e argjinaturës, pas situatës së jashtëzakonshme të një dite më parë, kur reshjet e mëdha të shiut bën që si rallëherë argjinaturat e lumit shkumbin të mos përballojnë turbimin e ujit. Sipas të dhënave paraprake, uji ka përmbytur mijëra hektar tok nga Elbasani deri në rrethin e Kavajës, duke prekur edhe bashkinë e Rrogozhinës. Banorët e zonës së përmbytur kanë deklaruar gjatë natës se do të qëndronin jashtë për të ruetur bagtit e tyre. Ja, ju e shifë vetë, sa me honë, ku përbjë gjithë të e, do se e kimi nëzirë lopët dhe, pa në drybët e lopët, s'ke qaj balës e pune. Ku të kaloni natën? Ja, me lopët, për jashtë. Pasë të dëmën në bagti, nga që përbjë gjithë? Pa do të këtë, si pasë që të herë. Lopët të shpesë, pullerin, të janë mytë. 70 vjeç për bëmë, kë ushtë të kemë panë e. Kene ardhë një moni njerëz e tu? Po. Ha, do t'i merin e për shpjet e juja? Po, do t'i marim, t'i qojmë, sërvojmë dhe mbaktit, t'i sërvojmë shpjet tërë. Po natën ku t'a kaloni? Natën tu e për jashtë ku t'a. Keni frikë të mos i vjetin banesat? Asi që do vjetin? Po t'e përse t'vjetë ku jemi ne? Kryetari i Bashkisë së Divjakës Fredi Kokoneshi, një nga zonat e prekura, deklaron se situata nuk erdhi si pasojë e neglizhencës nga pushteti vendor, ndërsa theksoi gjatë natës se një lajm i mirë është që u shmangën tragjedi njerëzore apo ngordhja e bagëtive. Kjo fatkeqësi dhe gjëja nuk ka ardhur si rezultat i mosbërjes punës, erdhi si rezultat i çedimit të shtratit të argjinaturës. Kjo krijoi atë që krijohet një çarje e kësaj argjinature. Nuk kemi të dëmtuar, nuk kemi njerëz të dëmtuar, nuk kemi bagti, dhe ne do të marrim masat për riabilitimin e dikës. Tashmë me pushimin e reshjeve të shiut që prej mbrëmjes së të enjtes dhe rikthimin e lumit shkumbin në shtrat, puna është përqendruar në pastrimin e zonës, rregullimin e argjinaturës dhe bilancin e dëmeve.